truit. Scomie mersi, creiti che duru, curoi nanaie, io nu che dorsu. Non, nuk mjaftojnë orë, ditë, muaj dhe vite e aski tita ime për të falendëruar për gjithë shka që ke bërë për mua. Urime dhe kindje në shtreta ime. Non, jetosh edhe shumë vite tjera se bashku me ne. Të dua pa fund. Me shumë dashuri të rënshqikën e familje. Të dua.